Dhe nëse kam mundësi një pyetje të shkurtër, duke patur parasysh që kemi parë Gruzin Bashën, të shfaqet si një familjar i mirë, edhe duke gatuar. Ju deri në 25 fill, do ta tregoni dhe ju një aftësi të tillë. Faleminderit. Përsa i përket pyetjes që më bëre për Lulin, për familjen, unë nuk duhet bëj koment, po me që ti më kërkon, unë mendoj që është sinqerisht për të admiruar një njerëz që gatuan me këpucë. Dhe që gatuan me këpucë të shtunën brëma, se kjo bën diferencë.